Në një atmosferë festive në ditën e 7 marsit, shkollës nënvjeçare Spitën, njësia administrative Zejmen, me vendim të këshillit bashki Shlezhë, ju dha emri mësuesit të përkushtuar e me kontribut të veçantë në arsimimin e fëmijëve të kësaj zone në Duhe Kola pas vdekjes. Me propozim të kryetarit të bashkisë, këshilli i bashkisë Shlezhë vendosi miratimin e emërtimit të shkollës nënvjeçare Spitën, njësia administrative Zejmen, me emrin Duhe Kola. Kreu i bashkisë Shlezhë, Pieri Ndreu, zbuloi plakatin e vendosur në këtë shkollë dhe foli për figurën e ndritur të mësuesit pasionantët palodhur në Duhe Kola, që bëri gjithçka për arsimimin e brezit të ri. Sot në Spitën është një ditë e shënuar, vetë pjesëmarrja e shumë banorëve, po edhe shumë tjerëve që i pashun nga shumë zona të ndryshme, tregon se shkollës Spitën i kemi dhënë emrin e duhur. I kemi dhënë emrin e një mësuesi jashtëzakonisht të nderuar, që jo vetëm ka pas kontribut të çmuar si arsimtar, si njeri, si prind, si edukues, si prezit të ri, por ai kalon pas edhe një familje të mrekullueshme, por edhe me kontribut në riparimin e shkollës, në komunitet, në shumë punë komunitet. Drejtori i Drejtorisë Rajonale të Arsimit Hasan Muça theksoi se dhënia e këtij titulli shkollës Spitën është një obligim për mësuesit dhe nxënësit e saj për të çuar më tej arritjet në procesin mësimor edukativ. Pagëzimi me këtë emër për ju nuk është thjesht një vlerësim, por një obligim për të mbajtur me nder dhe krenari dhe me punën e shpirtit dhe mendjes suaj të çoni më përpara çdo arritje që ky institucion dhe ky komuniteti i mrekullueshëm meriton. Si ish nxënës i kësaj shkolle, gazetari Nikol Lesi përcolli kujtimet dhe vlerësimit e tij për mësuesin, që sa që gjallë mbajti të pashuar flakën e dijes. Është dita e shënuar që vëm emrin e mësuesit apo profesorit që qollësi doni në Duhe Kola, i cili mban mbi supe emrin e madh të Naim Frashit, doktoratin e tij, është një peshë e madhe. Dhe ndaj, milioni zoti kryetari bashkisë, që t'ju falenderoj sinqerisht si njëri i dikurshëm i këtij katuni për vlerësimin që keni bërë një mësuesi të talentuar. Përshëndeti dhe drejtori i shkollës nënvjeçare Ahmet Rustemi në Gjakov, Marian Ndoja. Në emër tim dhe në emër të kolektivit shkollës Ahmet Rustemi, shkollë nënvjeçare në Besë Gjakovës, ju uroj të gjithë mësuesve 7 marsin, një herë ju uroj edhe emrimin e mësuesit fshatit juaj që merr sot shkolla. Përshëndetje të veçantë për kryetarin e bashkisë nënë Kosovë, e vlerësojmë kryetarin më i suksesshëm në trojën shqiptare. Ndërkohë, përcollën mbresa dhe kujtimet e tyre për mësuesin Duhe Kola edhe ish nxënës e koleg të tij. Unë mësues ndoj në johë në tre plane, si mësues, që në vitin 66-67 më ka bërë mësim në klasën e 8, dhe një si koleg që në vitin 72-73 kemi punuar si mësues bashkë. Kjo është një ndjesi e thellë, pasi në ndërgjegjen time, ose më mirë themi si në ekran para syve, më paragalon jeta dhe vepra këtij mësuesi patriot, e këtij mësuesi me një humanizëm të theksuar, e këtij mësuesi të matur, e dashamirës me të gjithë fëmijët e bitë e popullit. Vajza e mësuesit në Duhe Kola, Mimoza, dhe familjar të ndjerit shprehen vlerësim e mirënjohje për nderin që u bëhet. Dua t'ju shpreh mirënjohjen dhe respektin tim të thellë në emrin tim dhe në emër të gjithë familjes time. Ju, kryetarit të bashkisë, zotit Pieri Ndreu, administratorit zotit Qirq Maçi dhe kujdo që ka kontribuar në vendosjen e emrit të shkollës, është një emocion i veçantë dhe gjithashtu një nder i madh që të jem edhe unë sot këtu, në këtë moment historik, në këtë ditë të festës së mësuesit, ku shkolla e fundit ku ka dhënë mësim baba im të marrë emrin e tij. Është kënaqësi dhe krenari jona për familjen tonë që në emër të bashkëshortes në Ukolës, djalit Marianit dhe vajzave ti, ju përshëndes. Në të rast përshëndes kryetarin e bashkisë, Lejë zotin Pieri Ndreu, që gjenë kohen që të përfshi, që tjetë gjithë përfshirës dhe në vlerësimin e figurave. Duke ngritë komisionet pasaqme për vlerësimin e këtyre figurave të zonës, të bashkisë Lejë.
Nderimi që i bëhet ish mësuesit Nduokola, duke i vendosur emrin e tij shkollës nënvjeçare Spitën, tregon qartë se Bashkia Lezhë dhe institucionet arsimore kanë sensibilitetin e ndjeshmërinë e duhur dhe din të vlerësojnë figurat të rëndësishme të arsimit dhe jetës publike në komunitet.